Virusi vdekjeprurës ka mbërritur në Shqipëri. Personat e parë që janë prekur nga koronavirusi janë izoluar pranë infektimit. Vendi është mbërthyer nga Paniku. Ndërkohë që janë mbyllur qerdhe, kopshte, shkolla, aktivitete. Rreziku është i pranishëm në çdo moment. Marketet dhe farmacit po boshatisen. Qindra qytetar po largohen nga zonat e banuara. A jemi ne gati për të përballuar një epidemi? Kjo është harta e botës, e skuqur me vendet e prekura nga koronavirusi. Kësaj harte ju shtua edhe Shqipëria, vend i vogël që kishte krijuar mitin se nuk prekej nga virusi. Autoritetet shqiptare kanë identifikuar pacientin zero, ose ndryshe personi pari infektuar me koronavirus. Ai është një 28 vjeçar me origjinë nga Puka, por që jeton në Tiranë. Pas një qëndrimi disa ditor në Firenze, ai ishte kthyer në rrugë toksore në Shqipëri. Ai ndalet në pikën kufitare të Muriqanit, por ndaj tij nuk kryhet një kontroll mjekësor. Kjo neglizhencë bëri që virusi të hyjë edhe në vendin tonë. Frika dhe paniku është përhapur te njerëzit anë mban botës, pasi ende nuk është gjetur kura apo vaksina kundër tij. Paniku normal është tek njeriu. Të kesh frikë nuk është çudi, por fryrja e këtij problemi është bërë shumë e madhe nga ç'është. Si fillim duhet thënë dhe duhet theksuar për popullatën që nuk ka vend për panik. Sepse është dhe në mediat sociale që shohim edhe njerëzit dhe të njohur që janë pak ka shumë në gjendje paniku dhe gjithmonë pyesin, kurioziteti ekziston normalisht. Para se të analizojmë me detaje se ç'po ndodh në vendin tonë me koronavirusin, le të shohim se çfarë është ky virus dhe pse ka pikërisht këtë emër. Fillimisht, u amendsua se ky emër u vendos pasi virusi mund të kishte ardhur nga konsumimi i një lloji gjarpri apo një lakuriqinate. Por kjo u hodh poshtë shumë shpejt nga studiuesit. Ata u shprehën se emri korona u vendos për shkak të formës që kishte virusi që ngjasonte me atë të një kurore. Kur virusi filloi të hapej me ritme të shpejta dhe emri i tij të lakoi në të gjithë botën, ndryroi Organizata Botërore e Shëndetësisë duke i ndryshuar emrin dhe quajtur COVID-19. Kjo ndoshta për të mos dëmtuar bizneset apo marka produktesh që kishin në përbërjen e tyre fjalën korona. Por pavarësisht ndryshimit të bërë, virusi përsëri vijon të identifikohet si koronavirus. Për të kuptuar dëmin financiar që ka shkaktuar te markat e ndryshme emri ngjashëm atë të virusit, po sjellim shembullin e birrës me të njëjtin emër. Edhe pse kjo birrë është meksikane, njerëzit në të gjithë botën kanë refuzuar që ta konsumojnë. Sipas kompanisë së koronës, që nga shfaqja e virusit dhe deri tani, dëmi shkaktuar është mbi 154 milion euro. Gjatë kohës që virusi përhapej me shpejtësi, nga ana tjetër mediat ishin pushtuar nga teoritë konspirative. Në portalet ruse janë goditur Shtetet e Bashkuara dhe presidenti Trump si shkaktar të këtij virusi vdekjeprurës. Një nga teoritë konspirative, por edhe më qesharake nga mediat ruse, është se Donald Trump i ka vendosur emrin korona këtij virusi, që në rusisht përkthehet si kurora. Pasi më parë, ai u ka vendosur kurora miseve në spektaklet që ai organizon vit për vit. Të tjerë mendojnë se është një luftë ekonomike që është shpallur Kinës, duke qenë se kjo e fundit ka pushtuar të gjitha tregjet me produktet e saj. Produkte këto që kanë një kosto dhe një çmim përfundimtar, shumë merë më të ulët se ato produkte që prodhohen në vende të tjera. Kjo ide, gjëja që ekonomikisht goditet Kina, është gjëja më e thjeshtë që mund ta mendoj kushdo, edhe një djalë 15 vjeçar. Ndërkohë që një teori tjetër, akoma edhe më e frikshme, është ajo që virusi është hedhur për të zhdukur moshën e tretë. Kjo pasi deri më tani, vdekjet që janë shkaktuar nga ky virus i përkasin moshës së tretë. Kjo moshë dihet që ka kosto të larta financiare për shtetet, por sërish lindin dyshime nëse do të kishte një plan të tillë të tmerrshëm.
mund të thuhen shumë dhe mund të diskutohet shumë. Në aspekt ekonomik, po të studiojmë situatën, fakti që ata që humbën jetën dhe ata që po mbasin jetën janë mosha që është në një kosto të lartë në buxhetin e shtetit dhe është mosha pension, rritja e moshës në moshës mesatare në nivel ndërkombëtar janë dy çështje që të çojnë mendimin që mund të ketë qenë diçka e qëllimshme, por që nuk mendoj në asnjë lloj mënyre se qoftë tregu, qoftë politikat do të mund të kenë në fokus jetët e njerëzve. Të dhëna deri tani këtë kanë treguar. Mosha e tretë normal që ka më shumë patologji se moshat e reja. Sidomos ata pacientë që kanë pluripatologji, jo vetëm një. Sot që flasim, po dalin në dritë fakte të reja dhe dyshime se koronavirusi mund të jetë krijuar qëllimisht për të krijuar një kaos botëror. 6 vjet më parë, Kina dhe Franca kishin njoftuar ndërtimin e një biolaboratori në Wuhan me fokus viruset infektuese dhe vdekjeprurëse për njerëzit. Sipas mjekëve dhe ekspertëve italian të fushës, ky nuk është një laborator që kontrollohet nga qeveria kineze. Përkundrazi, rezulton një laborator i nivelit 4 dhe një qendër kërkimore e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Për herë të parë, bëhet publik fakti se perëndimi kishte qasje në këtë laborator në Wuhan. Në 2015-ën, u regjistrua në SBA një patent për një formë koronavirusit të zbutur, sepse një lloj jo i zbutur do të ishte shumë vdekjeprurës. Në mars të 2019-s, Kanadaja nga laboratori kombëtar i mikrobiologjisë i dërgon një paket virusesh letale laboratorit të Wuhanit. Kjo u bë përmes një operacioni sekret dhe shkaktoi deri diku një lloj skandali, sepse Kina shfaqi shqetësim për këtë dërgesë. Në 18 tetor, John Hopkins Center for Health Security, World Economic Forum, në bashkëpunim me fondacionin Bill e Melinda Gates, lodhën 15 lider qeverish, biznesesh dhe të shëndetit publik. Ata po simulonin një skenar pandemie nga koronavirusi që shkatërron planetin, duke marrë 60 milion jetë njerëzish. Ladies and gentlemen, please welcome. Dhe koincidenca e fundit, në atë kohë rritën në Wuhan 300 ushtar amerikan, të dërguar me rastin e Military World Games. Kohë e inkubacionit të koronavirusit është 14 ditë. Amerikanët ishin atje në 15 tetor dhe rasti i parë shpërtheu në Wuhan në 2 nëntor. Wuhan ndërkohë është një qytet kyç për transportin në vend me një numër shumë të madh lëvizjesh, ndërsa emergjenca ndodhi pikërisht në kohën e vitit të ri kinez, atëherë kur lëvizin miliona njerëz që marrin trena, avion e tragete. Me pak fjalë, skenari perfekt për përhapjen e një pandemie. Ajo që duket interesante është edhe parashikimi bërë për shfaqjen e këtij virusi vite më parë. Më befasues është ai i vitit 1981 të shkruar në një libër. Bëhet fjalë për romanin e trilluar Sytë e errësirës të Dean Koontz. Romani imagjinar tregon historinë e një laboratori ushtarak kinez që krijon një virus të ri për ta përdorur potencialisht si një armë biologjike gjatë kohës së luftës. Çuditërisht, në roman laboratori është i vendosur në Wuhan, pra në qytetin ku realisht u përhap koronavirusi pas 29 vitesh. Le të shohim se kur u shfaq koronavirusi dhe si ka qenë ecuria e tij. Në 31 dhjetor 2019, u bë publike në provincën Wuhan të Kinës një pacient me pneumoni i prekur nga COVID-19. I prekuri mendoi se ishte infektuar nga produktet e detit. Por pas hetimeve të mëtejshme, rezultoi se ishte tregëtimi i kafshëve të egra, ai që kishte më shumë lidhje me virusin. Këto konkluzione ende nuk kanë një bazë shkencore, por pavarësisht kësaj, Kina ka marrë një vendim drastik. Ajo ka ndaluar tregtimin e kafshëve të egra, nga frika se ndoshta ato kanë ndikuar në përhapjen e virusit. Koronavirusi vijon të marrë çdo ditë jetë njerëzish, ndërsa mjekimi ndaj tij duket i largët. As për një vit nuk mund të jetë gati vaksina që lufton virusin e ri korona. Koronavirusi është kërcënimi më i fundit për shëndetin publik të mbar botës. Por, në një situatë të tillë ku të gjithë i ka kapur paniku, duhet të bëjmë një analizë për të parë nëse vërtet ky virus rrezikon më shumë se sëmundjet e tjera shëndetin e botës. Kemi pasur epidemitë poliomielitit, epidemitë të kolerës, kemi pasur epideminë e gripit të shpendëve, më pas ajo e pandemisë e gripit të derit që i ashtë quajturit.
Dhe sistemi shëndetësor është përballur me problematika apo me situata madhore me shumë impakt. Ne nuk duhet të harrojmë që në fillim të viteve 1900 ishte spanjolla, kolera, që kanë bërë batërdin më keq akoma. Mi po si duket neve sot kemi informacionin. Informacioni neve na thot brenda pak çasteve çfarë po ndodh nga anën tjetër të globit. Dhe kjo rrit frikën. Para se koronavirusi të shpërthente në përlajme, një raport i Organizatës Botërore të Shëndetësisë paralajmëroi se bota nuk ishte përgatitur për një epidemi të fortë patogjene respiratore që përhapet me ritmet e shpejta, e cila mund të vriste 50 deri në 80 milion njerëz, të shkaktonte panik dhe paqëndrueshmëri dhe të ndikonte seriozisht në ekonominë dhe tregtinë globale. Edhe pse OBSH nuk rekomandon kufizime në tregti dhe udhëtime për të frenuar përhapjen e virusit, paniku është kudo. Vende në mbar botën kanë vendosur kufizime të rrepta për udhëtarët që kanë qenë kohët e fundit në Kinë. Bllokimi ishte gjëja më e goditur, më e rënda. Bllokimi i marrëdhënieve. Jo midis marrëdhënieve shtetërore, bllokimi i kontakteve, marrëdhënieve midis njerëzve, lëvizja e lirë e personave që bëjnë biznes apo ekonomistave. Bllokimi i udhëtimeve ka ndikuar negativisht jo vetëm në ekonomi, por edhe në psikologjinë e njerëzve. Lu Fulong është një shtetas kinez që prej 14 vitesh punon në Shqipëri. Në 2 janar, ai ka shkuar në Kinë për të takuar familjen e tij, ndërkohë që babai i tij ka ardhur në Tiranë për të kontrolluar biznesin. Pas bllokimit të lëvizjeve, njëri ka mbetur në Kinë e tjetri në Shqipëri. Top Story realizoi një bisedë me anë të telefonit me Lu Fulong, ku ai shprehet se nuk e di nëse do të kthehet ndonjëherë në Shqipëri. Ja, kina s'ka që, vete Itali problem. Itali, Ilan. Ja, s'ka që. Ta një qina hapet të qemi më të, ta që qina punohë. Da, jasmi qina me maska. Mos ka njëzë frike, ta me maska. Shpia s'ka që. Muhani, ja, e tire qina qyteti punohë. Ju kur do ktheheni në Shqipëri? Shumë. Kinezët që punojnë e studiojnë në vendin tonë janë të shumët. Ata ndryshe nga pjesa tjetër e popullsisë nuk shprehin panik apo frikë. Problemi i tyre është fakti se njerëzit i paragjykojnë ose i shohin si fajtor, ndërkohë që kjo është një fatkeqësi. Kina tash nuk ka probleme, tash vetëm Wuhan një qytet ka probleme, tjetër qytet në Leku. Nuk ka probleme, ka hapë bazare, hapë qytet. Fongëzime unë ka Kina ka 2-3 muaj para era tash ka kjo ka transport ka punë nuk ka elef. Më para vida kjo ose 8 mars afër këto ka shumë puna mirë, këto vida ja. Aktualisht, numri të prekurve nga virusi, si dhe numri viktimave është relativisht i lartë. Në Europë, vendi më i prekur nga koronavirusi është Italia. Virusi aty po përhapet me ritme të shpejta. Për këtë qëllim, vendi i fqin ka pezulluar procesin mësimor, si dhe të gjitha eventet publike ku ka grumullime njerëzish. È chiaro che non sappiamo ancora quali sono gli sviluppi di questa influenza che sta creando diversi problemi, però credo che siamo in un contesto, in una nazione dove la sanità è molto avanti, credo che siamo un'eccellenza a livello europeo e quindi da questo punto di vista qui sono molto tranquillo, anche se non ti nascondo che il fatto che ci sia un po' questo problema, quando sono partito mi sono messo la mascherina all'aeroporto di Venezia quando sono partito domenica e me la sono messa anche in aereo per cercare di non prendere eventuali virus che ci sono nell'aria. Kjo që jeni duke parë në këto momente është një nga pavionet në një spital të Italisë. Pacientët që janë të shtruar janë të prekur nga koronavirusi dhe janë në gjendje të rëndë. Frymëmarrja e tyre ndihmohet nga tubat e oksigjenit. Her pas here, pacientët kthehen përmbys për të ndihmuar në rrugët respiratore. Sipas mediave italiane që kanë filmuar brenda pavionit, këtu nuk ka më vende për shkak të numrit të lartë të prekurve. Numri i vdekjeve sa vjen dhe shtohet në vendin e fqinj. Sipas të dhënave botërore, ky virus ka vetëm një detaj pozitiv.
deri tani nuk ka asnjë fëmijë nën moshën 9 vjeç që të ketë humbur jetën. Nëse jedhim një sy kësaj tabele, edhe të rinjtë dhe mosha e mesme janë më pak të rrezikuar. Ndërkohë, fatale është nëse virusi prek moshën e tretë. Nuk është se ka pasur vdekje të moshës pediatrike. Prekje të moshës pediatrike kanë qenë raste shumë sporadike, me klinikë të lehtë, jo me klinikë agresive, janë toleruar jashtëzakonisht mirë, por problematika është që edhe në Itali ka raste të moshës pediatrike. Problematika është që kap moshën e tretë dhe me sëmundje të tjera shoqëruese të natyrave nga më të ndryshme, ku imuniteti i tyre është shumë i ulur. Në këtë pjesë të emisionit, do të fokusohemi tek virusi që ka rritur në Shqipëri, masat e ndërmarra, paniku dhe se si do të përkeqësohet situata në ditët në vijim. Le të bëjmë një analizë të thjeshtë sa i përket gjendjes në të cilën ndodhet vendi ynë përballa rrezikut të koronavirusit. U deshën gati 3 muaj që nga shpërthimi i virusit COVID-19 të raportoheshin rastet e para në vendin tonë. Bëhet fjalë për 2 qytetarë të moshave 54 dhe 28 vjeç, banues në qytetin e Tiranës. Njëri është rast i importuar, i cili ka udhëtuar nga Firenze në Shqipëri, në rrugë toksore, pra lidhja mes të dyve është baba dhe bir, është rast i konfirmuar si kontakt i ngushtë. Hartat e shteteve që po preken nga virusi, po zmadhohen nga dita në ditë. Çdo ditë, institucionet përkatëse raportojnë për kontrolle që kryen në pikat kufitare, si dhe për analizat e personave të dyshuar. Për të qenë të vërtetë, duhet të themi se jo në të gjitha pikat kufitare ushtrohet kontrolli për matjen e temperaturës. Këtë e tregoi rasti Moriqanit, ku ndaj pacientit zero, pra i prekur i parë me koronavirus, nuk u ushtrua kontroll mjekësor. Madje, edhe kontrollet mjekësore që ushtrohen në pikat kufitare, kryesisht në Rinas dhe portin e Durrësit, nuk janë një tregues i saktë. Kjo pasi sipas ekspertëve, dikush mund të jetë infektuar, por që virusi të bëhet aktiv, i duhet të paktën 1 javë. Mi hanno controllato, ma anche questo controllo secondo me non ha una grandissima rilevanza, perché se uno ha già dentro il virus non è che si manifesta immediatamente, può manifestarlo nel giro di 5, 6, 7 giorni, per quello che ho avuto modo di conoscere in questi giorni. Shqipëria u zgjua të hënën e 9 marsit si një vend i infektuar nga virusi vdekjeprurës. Menjëherë, vendi kaloi në gjendje alarmi. Shkollat dhe kopshtet u mbyllën, aktivitetet u pezulluan dhe ndalohet grumbullimi masiv i njerëzve. Pamjet që jeni duke parë janë regjistruar në zonën e ish bllokut. Të shqetësuar, prindrit po marrin me nxitim fëmijët nga shkolla. Mendojmë që të rrim në shtëpi. Çat kjo është. Edhe të bëjmë ato që kemi në shtëpi, jo çajra, jo hudhra, jo portokalle këto. Do izolohemi në shtëpi, që të bëjmë? Bëjmë kontrollet e nevojshme, analizat nëse ka simptoma, kaq. Jo, se kemi qenë kopësh nga frika, me që ndjorë edhe ngjarja ke hanë i hotit. Po marrim edhe mbesën tash, të çojmë në shtëpi. Të tërë janë të shqetësuar se dhe kjo është një situatë, nëse kemi kaluar me gjithatë, dalë në hajri, thonë. Ndërsa fëmijët duket se janë më të qetë. Madje ata shprehen optimist se gjithë kjo do të kalojë shumë shpejt. Tash duhet të mbrojtni nga koronavirusi, nuk duhet të lëvizni nga shtëpit, duhet të rrini gjithmonë aty brenda. Jemi klasë e parë dhe na thanë duhet të mbani higjienën, nuk duhet të takojmë shokët, nuk duhet të përshafojmë dhe thanë që do mbyllen shkollat. Dhe duhet të bëni tani që do mbyllet shkolla. Ne do rrim në shtëpi, kemi çfarë bëjmë. Nuk është e frikshme, sepse si gjë që do kaloj. Duhet lajm shumë për shumë shpesh duart. Paniku i qytetarëve u reflektua edhe në dyndjen drejt marketeve. Top Story vëzhgoi një nga supermarketet më të mëdha në Tiranë, dhe aty kishte dyndje të njerëzve duke mbushur qeset me ushqime. Raftet u boshatisën shumë shpejt. Qytetarët po planifikonin izolimin disa javor. Përveç ushqimeve, njerëzit mbajnë radhë të gjata edhe për produktet e nevojshme në farmaci. Paniku duket se i ka pushtuar të gjithë. Të
prekurit e parë nga koronavirusi po mbahen në dhomën e izolimit pranë infektivit në CSUT. Pas më shumë se 12 orë që nga momenti që u deklaruan 2 rastet e para, baba e birë nisi të bëhet karantimi i infektivit. Forcat të shumta policie kanë vendosur perimetrin e sigurisë, duke larguar median dhe pacientët që prisnin për konsulta. Në këtë moment, Top Story përballet me një rast kontakti e personat e dyshuar si të prekur nga COVID-19. Ky djalë rreth 28 vjeç u drejtua pranë infektivit, pasi kishte qenë në kontakt me shoferin e pacientit zero. Njoftova. Personat që ndodheshin brenda shiritit të vendosur nga policia sugjeruan që të telefonojnë në numrin 127. Pasi është urgjenca që të orienton se çfarë duhet të bësh. Problem kena njët me ata si e kam në dartë më rojtë. Qose nuk keni të trashtu kohë gjëra të tilla, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Qose do fillojnë shqetësime, do kontaktoni 127 me mjekun e familjes. Të mirë. Tjetër jo këtu është në me hes marak s'muna, me boj kontroll, me boj analizat për shembull. Nuk merren me analizat këtu nga ky moment. Vjen 127 ambanes dhe jo kryen. Jo merr. Në mes të kaosit të krijuar, personi që kishte patur kontakt me shoferin e pacientit zero, i telefonon urgjencës dhe kërkon këshillim. Ata i sugjerojnë të vetë izolohet, duke qenë se nuk ka shenja të dukshme të virusit. Ndërkohë vetë shoferi nuk është paraqitur në pavionin e infektivit për t'i bërë analizat e hollësishme për koronavirusin. Sa vjeç jeni? 28. 28. Ja se po ta kaloj një mjek. Po. Kam qenë me i kontakt si ka pas këtë virusin, edhe desha me pyet çfarë mund të bëjmë. Me kë ke qenë në kontakt? Me kontakt kam qenë me personin e tjerë, ka qenë ky si ka dalë sot me djalin me koronavirus, ky ka qenë me dikë makinë më radh. Okej, po problemi është ti nuk ke asnjë simptom, asnjë shenjë? Jo, po tani më isha në kontakt ka një orë si isha në kontakt me këtë edhe më tha kështu kam qenë më radh në kontakt me ta. Edhe unë për me sigurinë erdha për mu vizitu, po këtu nuk po më lejnë me hy. Po në qoftë se nuk ke asnjë shenjë, asnjë gjë, dhe testi nuk të bëhet sepse ti nuk të del asnjë gjë. Në momentin që nuk ke shenjë, dhe simptomash, testi është negativ. Pra, domethënë testi nuk Po filloi baba të kollitet pra, për ata erdha më i zoj. Filloi baba të kollitet dhe për ata erdha. Po pra, po nuk është ashtu aq si mendoni ju. Ajo fillon me temperaturë të lartë, me ethe, me të vjella, me vështirësi në frymarrje. Dhe ato ne do e marrim numrin tuaj në telefon dhe do ja u referojmë atyre. Pra, nga kjo bisedë e shkurtër, kupton se numri personave që kanë patur kontakt me pacientin zero mund të jetë i lartë. Në një situatë të tillë problematike, Top Story ka monitoruar nga afër zbarkimin e 2 anijeve me udhëtar në portin e Durrësit. Kontrolli që kryen personeli mjekësor është thjesht matja e temperaturës. Ky kontingjent udhëtarësh nuk rezultoi me temperaturë, por kjo nuk është një shenjë e sigurt se nuk janë mbartës të virusit. Me atë temperaturën jeni në rregull? Po. Jo, asnjë gjë s'na bën. Këtu në Shqipëri është me rregullt. Duam, se ne jetojmë ke 20. Shqiptari më në rregull këtu në Shqipëri dhe bravo mikëqie, sepse unë vi nga regioni Venetës për një vdekje dhe banoj në Emilia Romagna, por ne nuk na ka kollu njëri andaj. Vjen nga Napoli, Italis. Si ishte situata aty? Situata në afërsitë të Napolit tregoshin shumë vështirë, se afrohej smundja. Kishte panik, kishte frikë tek njerëzit, si ishte? Pa panik nuk ishte. Edhe Zvicra kaloi temperaturë, po nuk ishte problem. Aty në Itali nuk kalon fare për temperaturë. Fare, në zonën ku kalon aty në vetë prekur, iknin njerëzit, s'ishte problem. Pas përhapjes së virusit në të gjithë botën, filloi që të shfaqej paniku edhe në vendin tonë. Njerëz të friksuar kërkonin më shumë informacion si dhe siguri. Po të frika është, se dhim se tjeta. Frikam, unë s'po mbledh veten atë tërmeti, këta na dalin na bëjnë politikë, unë se marrë vesh. Akoma kemi atë të merrin në tërmetit. Kemi 3 ditë se kemi marrë veten akoma nga tërmeti. E jo më tani na erdhi një tjetër, një
Coronavirus që s'njifi më para, tani, ja. Dhe se përballet do të Kina që ka kapacitet më të mëdha dhe ka çdo gjë më të sofistikuar se ne. Ne jemi në zero. As i besim s'kemi fare. Vetëm Zoti inshallah na vë dorë. Për të përballuar fluksin e personave të prekur dhe atyre të dyshuar, duhet që të ndërtohen karantina sipas masave që parashikon OBSH. Fillimisht, u mendua që një karantinë të ndërtohej në Lundër përballë vilave luksoze të politikanëve. Më pas, u hodhi ideja se Spitali Kavajës do të kthehej në një karantinë. Në valën e Panikut, drejtori i Spitalit të Kavajës deklaroi se nuk kishte një shkresë zyrtare për këtë qëllim. Madje, ai u detyruai që të jepte dorëheqjen e më pas ta përgënjeshtronte atë. Për sa i përket rastit që supozohet apo aludohet që Spitali Kavajës do të jetë një spital karantinë për koronavirusin, unë flas zyrtarisht që ne nuk kemi asnjë shkresë zyrtare nga ana e ministrisë dhe kjo është e vërteta. Paniku u shoqërua edhe me dyndje të qytetarëve drejt farmacive për të blerë maska, ndërkohë që në një situatë të tillë u abuzua edhe me çmimin e tyre. Ato pësuan një rritje të frikshme të çmimit, duke sjellë pakënaqësi te qytetarët që ishin të detyruar t'i blinin nga frika. Si asnjëherë tjetër, këto maska bashkë me dezinfektuesit e duarve nuk ishin shitur kaq masivisht. I morëm, i kemi, po vetëm i gjashtë, shumë shteti zemra. 5.000 lekë, patë 3.000 lekë se kjo është për hap, nuk është për qef. Tonë të ardhë tona ka që janë. Me gjithë ne unë mora, po, ka marrë, për sot mora për të gjithë. Po du të blej se s'bën se me pension ne jemi, po do blehet ajo, jo që duhet. Po kam ble. Jeni i friksuar? Po jam i friksuar. S'kishte. Mbaruan? Po, mbaruan, thotë ajo, po ku dim neve. Keni kërkuar në farmaci tjera? Po jo, unë tani dola dhe me që marr ato ilaçet e gjendrave këtu në këtë farmaci edhe erdha dhe për maskë. A tha s'kemi. Sa që ju tha, jo, jam 5.000 po në pensionistë ku në del. Të marrë unë 10 sopë ku unë që marrë pensionin. I mora maskë se kam kalamajt që kam frikë. Unë për vetës, inshallah s'na bije, po. Shikoj që keni marrë masa me maskë, keni frikë nga koronavirusi? Kemi shumë. Për çfarë do bëjmë, jemi të pambrojtur. Ju të gjithë në familje përdorni maskë tani? Kur dalim po, në shtëpia. Mu përgatit tash për gripin. Ja, ta shkoj pak me tregon. A janë të rregull jo? Mos i ku mor koton. Në rrugët apo kafenet e qytetit, sheh njerëz me maska që kërkojnë të mbrohen. Abuzimi me qytetarët shqiptar nuk ishte vetëm në rritjen e çmimit të maskave, por edhe në përdorimin e tyre. Kështu, qytetarët blen maska nga ato më të thjeshtat e deri te ato që përdoren për të ruajtur nga pluhurat në ndërtim. Maskat janë të disa kategorive. Kemi maskën mjekësore apo ato që quhet maska kirurgjikale, përdoret në të gjitha hallkat kur kemi pranin të pacientëve në çdo hallkë të institucionit shëndetësor. Një maskë tjetër është një kategori që mbron mikroorganizmat aerogen, mbrohet individi me një natyrë filtrimi të një niveli të caktuar që shkon deri në 70%. Dhe një maskë tjetër e kategorisë që përdoret në kategorinë e riskut më të lartë, kur kemi transmetim tepër të rrezikshëm nga infeksionet respiratore me kontagiozitet të lartë, si në nivelin e koronavirusit, përdoret vetëm në ato pavione ku kemi të shtruar apo po trajtojmë, apo kemi raste të dyshuara me koronavirus 19. Në këto kushte, kur njerëzit i kapi paniku dhe tregtarët filluan të abuzojnë me çmimet, specialistët e shëndetit bënin apel për ruajtjen e qetësisë. Dhe një gjë që njerëzit duhet të kenë parasysh, sa më shumë të shqetësohemi, aq më shumë ulim vetë ne imunitetin, sepse ankthi, paniku ul imunitetin e organizmit. Është një gjë që mundësisht do të kalojë, por nuk është e thënë që do kapi çdo. Se gripi nuk i kap 100% të popullatës. Kap atë 10% zakonisht çdo vit që kalon, dhe kjo mund të jetë e njëjta gjë. Shqipëria renditet ndër vendet me nivel të lartë të përhapjes së virusit të gripit në Europë. Institucionet tona shëndetësore kanë raportuar se virusi A me 2 nëntipet e tij, AH1N1 dhe AH3N2 dhe virusi B po qarkullojnë me intensitet të lartë, aq sa ekspertët
vlerësojnë se në vend ka epidemi gripi. Në një javë, raportohen të jenë prekur 25.000 persona nga infeksionet respiratore. Në Shqipëri, autoritetet raportojnë vetëm 3 vdekje nga komplikacionet e gripit. 2 gra mbi 60 vjeç, të cilat janë konfirmuar se ishin me sëmundje kronike dhe ishin prekur nga gripi, si dhe një burr në moshën 45 vjeçare që ka patur edhe probleme me mushkrit. Por, le të rikthehemi edhe një herë te masat që janë marrë në vendin tonë sa i përket koronavirusit. Nga institucionet shëndetësore, është menduar që çdo person që dyshon se mund të ketë shenja të virusit, duhet të telefonojë në urgjencë. Republika e Shqipërisë, jeni në linjë me njësinë e koordinimit të... Alo, përshëndetje. Kam një 4 ditë që jam kthyer nga Milano, domethënë janë bërë kontrole dhe në rinjës kur jam kthyer, nuk kam pasur temperaturë, po ndihem pak i shqetësuar duke parë me këto lajmet në media për sa i përket koronavirusit. Nuk e di, nuk është se kam ndonjë shenjë simptom, po thjesht duhet jem i qetësuar pasi edhe më punë shohim me këtë syrin që jam kthyer në një zonë e prekur. Cili aeroport, si ka qenë itinerari jot? Nga aeroporti Milano deri në Maltenca, po. Okej. Sa ditë ke qëndruar aty? Kam qëndruar për një fundjavë. Atëherë unë do të pyes për disa simptoma dhe ti do më thuash nëse se i ke apo jo këto simptoma. Temperaturë ke pasur? Jo. Të vjella, diare? Jo, asnjë nga këto. Vështirësi në frymarrje? Jo. Kollë, sekrecione? Jo. Dhimbje koke, të shtima? Jo. Ti për momentin nuk ke shenja dhe simptoma, nuk e klinik. Megjithatë ne duhet të marrim disa masa paraprake, që do të thotë, e mira do të ishte në këtë rast që ti të qëndroje në një vend të izoluar, pa kontakt me njerëz të tjerë, dhoma ku ti qëndron të ajroset. E mira do ishte të përdorje maska si për të mbrojtur veten ashtu edhe të tjerët, të mundohesh të marrësh sa më shumë lëngje, vitaminë C, edhe të jesh shumë i kujdesshëm gjatë një periudhe të paktën 14 ditore, në mënyrë të tillë të shikosh të gjitha shenjat dhe simptomat, ato që unë të pyeta dhe të tjera që ti mund t'i vësh re vetë. Gjatë kësaj periudhe, nëse ti shikon se ke të fillon temperaturë ose shenja të tjera, do në komuniko sërish pasaj për të bërë një rivlerësim të rastit. Për momentin do bësh vetëm këshilla që të thash unë edhe normalisht higjiena personale, larja e duarve, vendosja e maskës. Të mundohesh të mos kesh kontakt dhe për këtë periudhë nëse shef se ke simptoma ose diçka tjetër të cilat të na ndjen se mund të ketë probleme të na marrë sërish këtu tek 127. Okej, ju falenderoj shumë. Të lutem shkruaj. Nëse personi ka një simptomatologji që është përkeqësuar më shumë se sa forma e lehtë, atëherë do të dërgohet ekipi që ta marrë dhe do të shoqërohet drejt spitalit infektiv. Në këtë rast, analiza për të vërtetuar nëse ka virusin ose jo, do të bëhet nga spitali infektiv drejt laboratorit. Kur personi del me koronavirus, ai do të izolohet dhe nëse është negativ ndaj virusit, do të marrë trajtimin e nevojshëm. Pamjet që jeni duke parë në këto momente i përkasin spitalit infektiv. Këtu do të trajtohen pacientët të cilët mund të rezultojnë pozitiv ndaj virusit. Kështu duket një dhomë izolimi. Në të gjendet një krevat, respiratori i nevojshëm, pajisjet mbrojtëse të personelit si dhe medikamentet bazë. Ky që jeni duke parë është një termometër digital që mat temperaturën. Të njëjtët përdoren edhe në pikat kufitare. Por nëse bëjmë një krahasim me një dhomë izolimi në një spital të Italisë, kupton se ndryshimi është shumë i madh. Në dhomat e izolimit ka më shumë aparatura për të shmangur komplikacionet që mund të ketë pacienti. Në dhomat e izolimit në vendin tonë, masat janë minimaliste. Pikpyetja që ngren të gjithë qytetarët është nëse Instituti i Shëndetit Publik i ka kapacitetet e duhura për të kryer analizën për përcaktimin e koronavirusit. Theksojmë që Instituti i Shëndetit Publik i ka të gjitha kapacitetet e plota për diagnozën e koronavirusit dhe është i certifikuar, laboratori virologjisë i Institutit i Shëndetit Publik është i certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Kështu që nuk ka asnjë mangësi në drejtim të kapaciteteve laboratorike dhe diagnoza kryhet brenda 8 orësh nga ardhja e mostrës, pra del brenda ditës. Pamjet që po ndiqni janë të Institutit të Shëndetit Publik, ku është vendosur dhe laboratori virologjisë. Në këtë ambient,
kryen analizat e mostrave që dyshohet se kanë koronavirus. Një nga masat e tjera të marra është edhe përcaktimi i karantinës. Së fundmi, është marrë vendimi që kavaleshenca e Durrësit do të kthehet në karantinë. Karantina është përcaktuar, është një strukturë akomoduese në territorin e Shqipërisë, është një strukturë që i ka përmbushur të gjitha kriteret sipas vlerësimit edhe të komitetit teknik të ngritur nga task force për të vlerësuar të gjitha masat e marra në kuadër të planit të emergjencës. Në më pak se 37 km nga kryeqyteti, do të vendoset karantina për personat e dyshuar si të prekur nga koronavirusi. Planet që jeni duke parë i përkasin kavaleshencës që është menduar se i plotson të gjitha kriteret e kërkuara nga organizata botërore shëndetësisë. Top Story udhëtoi përsëri drejt Durrësit për të parë masat që janë marrë në karantinë. Nga planet që jeni duke parë, kuptohet se janë vetëm disa njerëz që po pastrojnë. Në këto kushte, mund të themi se virusi i paralajmëruar na kapi në befasi. Aty, nuk lejohet të filmosh brenda për të parë kushtet dhe masat e marra. Mbase, ky sekret mund të fshet dobësinë e institucioneve tona përballë koronavirusit. Koronavirusi nuk përbën problem vetëm për shëndetin e njerëzimit, por në të njëjtën kohë, ai po gjunjëzon edhe ekonominë botërore. Në numër do të ndodhi një efekt që disa të vdekur dhe shumë të falimentuar. Duhet të theksojmë se nuk janë vetëm vendet që preken nga koronavirusi që penalizohen në aspektin ekonomik. Që nga momenti i përhapjes së koronavirusit e deri tani, dëmi ekonomik i shkaktuar është më shumë se $1 trilion. Duke qenë se dhe koronavirusi po zgjat në kohë dhe jo vetëm e izoluar në një shtet të vetëm, por po shpërndahet në vende të ndryshme të botës, për llogaritë fillestare është kanë arritur deri në $1 trilion, që bën që ekonomia botërore të ulet me 0.2%, ndoshta edhe më shumë deri në fund të vitit, nga parashikimi që kishte bërë FMN-ja gjatë vitit 2020. Dy vendet e prekura më së shumti nga koronavirusi, Kina dhe Italia, janë dhe dy partnerët kryesor në shkëmbimet tregtare për Shqipërinë. Kina është partneri 3 tregtar për Shqipërinë. Në janar, eksportet drejt Kinës u përgjysmuan, ndërsa importet ranë me 10%. Ndërsa Italia, vendi që mban peshën kryesore të ekonomisë tonë, pësoi 33% rënje të volumit tregtar. Mendohet se dëmi më i madh me këtë shtet mund të jetë tek eksportet. Pjesa më e madhe e produkteve që Shqipëria eksporton drejt shtetit fqinj janë këpucë dhe tekstile. Rreth 64% e eksporteve drejt Italisë i përkasin kësaj kategorie. Eksportet janë ulur me 24.7% dhe minus 6.5% për Italinë, 24.7% për me Kinën dhe 6.5% me Italinë. Janë shifra goxha të rëndësishme që tregojnë edhe rënien e prodhimit, tregojnë më pak të ardhura në vend. Emergjenca globale ka hedhur në kosh të gjitha pritshmëritë ekonomike për 2020-ën. Gjatë këtij viti, pritej një rritje e madhe e udhëtimeve nga Kina. Koronavirusi dhe ndalimi i fluturimeve në Kinë ka ndryshuar në mënyrë dramatike këto pritshmëri dhe pasojat për ekonominë botërore priten të jenë të mëdha. Po të marrim ekonominë e Kinës, e cila është edhe motori kryesor i prodhimit, do të vëmë re një ulje drastike. Me ndalimin e prodhimit, shumë biznese pritet që të falimentojnë. Parashikohet që ekonomia të rritet më pak se që është rritur në 10 vitet e fundit, pa të ketë një ngadalësim të prodhimit. Po ashtu në sondazhe që janë bërë në disa biznese në Kinë, 40% e tyre thonë që nuk kemi para kesh mjaftueshëm për 3 javë të ardhshme dhe mund shkojmë drejt falimentimit. Nëse i referohemi importeve që ka kryer Shqipëria me Kinën dhe Italinë, ato kanë pësuar rënje. Përkatësisht, rënja më e madhe e importeve është me Kinën me rreth 10.5%. Kuptohet që me mbylljen e shumë bizneseve në vendin fqinj, rrezikohet edhe puna e fasonëve në Shqipëri.
Edhe pse fasonët si biznes zen një pjesë të vogël të tregut, ata ka numrin më të madh të punësuarve në vendin tonë. Është sektori që ka të punësuar shumicën e fuqisë punëtore në vend, edhe pse në numër si ndërmarrje përbëjnë një numër tepër të vogël në përqindje në numrin total të ndërmarrjeve në Shqipëri, rreth 1.9%, por përbëjnë peshën më të madhe në punësim. Para se të vijojmë më tej me efektet në ekonomi që do të shkaktoj koronavirusi, le të analizojmë pak dëmet që u ndihen menjëherë nga qytetarët në Shqipëri. Siç e tham edhe më lart, rritja e çmimit të maskave dhe desinfektantëve ishte e paprecedent. Por kjo nuk ndodhi vetëm në Shqipëri. Questo purtroppo fa parte di quelle che sono il mercato. Il mercato c'è una grandissima domanda di mascherine, le mascherine che costavano €1 diventano €10. I disinfettanti che costavano €1 ne costeranno 5. Interesat e ngusha janë gjëra antinjerëzore për mua, nuk duhet të ndodhin, por edhe po të ndodhin, siç ka ndodhur dhe në Itali në fqinjet, rritjet e çmimeve edhe në Shqipëri, organet e tjera, institucionet e tjera që kanë për detyrë duhet menjëherë të reagojnë që të bllokojnë këto abuzime, sepse me shëndetjen është e pamundur të abuzohet. Tregtarët e shohin si një pjesën e panikut qytetar, me të drejtë në një farë mënyrë për të mbrojtur, e shohin si një mundësi të përkohshme shfrytëzimit të kësaj kërkese të paprecedent. Fakti është që shumë prej farmacive apo shumë prej depove farmaceutike nuk ishin të përgatitura për këtë gjë dhe është një periudhë e përkohshme shfrytëzimit të kësaj të valjet të parë të panikut. Përveç abuzimeve të momentit që janë bërë në një situatë paniku, Shqipëria do të ketë edhe ndikime të tjera negative në ekonomi. Një sektor që do të preket është ai i hoteleri turizëm. Me ndalimin e lëvizjes së njerëzve dhe anullimin e fluturimeve, kuptohet që do të bjerë edhe numri i turistëve. Për momentin, janë pezulluar të gjitha vizitat që ishin planifikuar drejt Shqipërisë të grupeve të ndryshme. Nuk kemi më asnjë kontakt, nuk na vjen më njeri. Ne ishim duke pritur para një 2-3 javësh, një muaj njerëz që do vinin që ti shoqëronim grupe për të filluar ndonjë punë, për të hapur ndonjë biznes të ri dhe nuk kemi. Është anulluar çdo gjë. Kemi hyrë në një fazë ku pasojat e ngadalësimit të transaksioneve ekonomike, të mungesës së udhëtimit nga shteti në shtet të udhëtarëve si për turizëm, po ashtu dhe për biznes ka ngadalësuar dhe ka patur pasoja në disa shërbime njëkohësisht, si në hoteleri, si në pjesën e furnizimit me mallra për zinxhirin e furnizimit në kompani të ndryshme në botë, si në kompanitë e fluturimit gjithashtu, dhe pasojat janë akoma që po ndjehen, në fillim u ndjehen vetëm në Kinë, tani po ndjehen dhe në zonën e Europës. Nuk janë vetëm turistët, ata që kanë anuluar udhëtimet e tyre drejt Shqipërisë. Sipas ekspertëve, edhe investitorët e huaj kanë anulluar udhëtimet drejt vendit tonë, duke lënë pezull projektet e biznesit. Investitorët kanë shtyr afatet për të ardhur në Shqipëri, kanë shtyr vizitat për të ardhur në Shqipëri për këtë arsye dhe mendoj se ditët në vijim, edhe ngrohja e kohës, edhe largimi, si thuash, i efektit koronavirusit në numër po ndodh tani në nivel botror, do të kemi një prurje, mendoj, më të madhe në Shqipëri të punës, se sa aktualisht është. Gjëja më e rëndësishme që ne kemi pasur si val që na ka shtyr që jemi të frenuar, marrëdhënia kontakti. Telefonikisht nuk ka problem. Kurse marrëdhënie që presim njerëz, shkojmë i marrim, i çojmë në për prona apo në për zona që janë të interesuar kinezët për të parë ose për të blerë ose për të ndërhyrë në mënyrë financiare, zero. Nëse bëjmë një krahasim të situatave të mëparshme me shpërthime të viruseve të tillë, ndikimi në ekonomi ka qenë deri në 3 muaj. Por, ndryshe nga rastet e mëparshme, ndikimi i koronavirusit mund të shtrijë efektet e tij në më shumë se 6 muaj. Frika nga virusi ka bërë që edhe përqendrimi më i madh të jetë në marrjen e masave në sistemin shëndetësor, ndërkohë që duket sikur ekonomia është harruar në këtë situatë. Patjetër që kërkohet një masë edhe në nivel bilateral mes shteteve për të përballuar edhe kërkesën e tregut
për produkte të caktuar, por edhe për të mos frenuar zhvillimin e mëtejshëm dhe patjetër për të lëshuar, domethënë një masë tepër specifike që duhet marr është për të krijuar edhe likuiditetin nga një bankat e nivelit të dytë në Shqipëri për financime të kompanive që lidhen me sektorin dhe me shërbimet apo me produktet të cilat kërkojnë investim ndoshta në sasi më të mëdha për të hyrë në treg. Duke qenë se qëllimi i këtij top story është informues dhe sensibilizues, do të hedhim dritë mbi disa fakte që lidhen me koronavirusin dhe mënyrën se si mund të mbrojemi prej tij. Tashmë, të gjithë kanë dëgjuar për koronavirusin ose COVID-19. Organizata Botërore e Shëndetësisë e quajti COVID-19 sepse nuk i përket vetëm një pozicioni gjeografik, një kafshe apo një grupi njerëzish siç janë stigmatizuar. Ata donin që të ishte i lehtë në shqiptim dhe të kishte lidhje me sëmundjen, e cila zyrtarisht quhet SARS-CoV-2. Kjo pasivirusi është shumë i ngjashëm me SARS, i cili u përhap në vitin 2002. Virusi qarkullon tek njerëzit dhe klasifikohet si grip, por koronavirusi ka qarkulluar edhe te kafshët, të cilat e transmetojnë tek njerëzit. Në vitin 2002, SARS u transmetua nga lakuriqi i natës te gjitarët dhe më pas tek njerëzit. Në vitin 2012 u shfaq MERS, e cila u shpërnda nga lakuriqi i natës te devet dhe më pas infektoi njerëzit. Këtë herë, COVID-19 nisi nga lakuriqi i natës, por me shumë mundësi u transmetua te pangolin, që është një specie që duket si kryqëzim mes një aligatori dhe zvaraniku. Te kjo specie, shkencëtarët kanë zbuluar një koronavirus që i përshtatet me 96% me SARS-CoV-2. Deri në 11 shkurt të 2020-s, janë regjistruar 43.103 raste me COVID-19 dhe 1.018 vdekje, me një përqindje vdekshmërie 2.4% sipas statistikave të OBSH-s. Numri më i madh i vdekjeve është regjistruar në Kinë. Le të kthehemi pak në retrospektiv. Në vitin 2002 u shfaq SARS. Në atë kohë kishim 8.098 raste të prekur dhe 774 vdekje të regjistruara. Vdekshmëria ishte 9.6%. Në vitin 2012 u shfaq MERS me 2.494 raste të infektuara dhe 858 vdekje. Sipas statistikave, vdekshmëria ishte 34%. Së fundmi, në vitin 2014 shpërtheu Ebola. Numri personave të prekur ishte 28.639, ndërsa numri vdekjeve ishte 11.316. Shkalla e vdekshmërisë ishte më shumë se 40%. Virusi parë në mikroskop ka formën e një kurore nga mori edhe emrin. Coronavirusi, pasi deporton në rrugët e frymëmarrjes, ai depozitohet në mushkëri. Aty shumon qelizat e veta, të cilat fillojnë të shpërndahen. Në disa raste, infeksioni është i lehtë dhe disa njerëz nuk shfaqin asnjë simptom. Te njerëz të tjerë janë një sër shenjash që shfaqen si temperaturë e lartë, koll, vështirësi në frymëmarrje deri në problem serioz si pneumonia. Dëmet më të shumta të njeriu i prekur me këtë virus mund të jenë në mushkëri. Qelizat e virusit bllokojnë procesin që kryen mushkëria. Si rezultat, pacienti mund të pësojë shok septik. Kjo ndodh kur presioni i gjakut ulet në mënyrë dramatike dhe trupi nuk furnizohet më me oksigjen. Dëmtimi i mushkërisë si dhe shoku septik janë shkaqjet e vdekjes te njerëzit që preken nga virusi COVID-19. Kjo ndodh më shpesh tek njerëzit mbi 60 vjeç, te duanpirësit dhe ata me sëmundje kronike. Ndryshe nga sëmundjet e tjera, koronavirusi përhapet më shpejt. Përhapja bëhet zakonisht kur njerëzit kolliten ose të shtinë dhe janë mbajtës të virusit. Spërklat e infektuara mund të ngjiten në gojë, undë dhe sy. Virusi gjithashtu mund të gjendet në tualet dhe mund të përhapet nga një apartament në një tjetër. Kjo u provua edhe në vitin 2002 në kohën e epidemisë së SARS. Duke qenë se tubacionet në një pallat janë të lidhura me njëra tjetrën, virusi hyn dhe qëndron në tubacione apo pajisjet e banjave. Pyetja që lind është nëse njerëzit që nuk kanë simptoma mund ta shpërndajnë virusin? Duke qenë se virusi tek këta persona është shumë i dobët, edhe nëse e shpërndajnë, virusi nuk është agresiv, pra nuk ndikon në shtimin e epidemisë. Agresiviteti i një virusi shihet te fakti se sa shpejt shpërndahet. Për ta bërë më të qartë për qytetarët, po e shpjegojmë nëpërmjet kësaj skeme. Po e shënojmë me r shpejtësinë e shpërndarjes. Nëse r baraz me 1, do të thotë se virusi kalon nga një person te një tjetër.
Nëse R baraz me 2, do thotë se virusi nga një person shpërndahet tek 2 të tjerë. Nëse R është më i vogël se 1, intensiteti i shpërndarjes së virusit po bie. Nëse R është e barabartë me 1, virusi po qëndron stabil. Në rastet kur R është më e madhe se 1, shpërndarja e virusit po rritet. Në rastin konkret, prapja e koronavirusit është pavarësisht në 2.5. Kjo do thotë që shpërndarja e sëmundjes bëhet në nivele shumë të larta. Përcaktimi i diagnozës bëhet duke marrë tampon me pushtym apo sekrecione të pacientit që analizohen në laborator. Ndërsa trajtimi bëhet në spitale, duke i ruajtur pacientit lëngjet e trupit dhe siguruar oksigjen. Deri tani, janë 3 medikamente që kanë dhënë efekt në trajtimin e këtij virusi, por që po testohen ende. Klorokuin, që është përdorur për shenjat e malarjes, ritonavir dhe remdesivir, që janë përdorur kundra ebolës. Për fat keq, nuk ka një vaksinë që mund të të mbrojë nga ky virus. Gjithashtu, duket se shkencëtarëve do t'ju duhen shumë muaj punë që të zbulojnë vaksinën për këtë virus. E rëndësishme është që të mos lejojmë përhapjen e sëmundjes nga njeriu te njeriu. Kjo bëhet duke izoluar njerëzit e infektuar. Zakonisht, koronavirusi nuk përhapet në distancat e largta në ajër, por spërklat mund të shpërndahen deri në 1 metër nga njeriu te njeriu, ku ata kolliten apo të shtinë. Disa lloje të koronavirusit mund të jetojnë në sipërfaqe të ndryshme për më shumë se 1 ditë. Në horizont, brenda pak javësh, mund të kemi shpresë për zhdukjen e koronavirusit. Temperaturat e larta zhdukin të gjitha viruset sezonale të pranverës. Koronavirusi është i rrethuar nga një stres lipide, pra yndyrore. Kjo stres nuk i reziston të nxehtit, ndaj virusi, me rritjen e temperaturave mbi 25 gradë, do të ngordh shpejt. Dhe nëse COVID-19 nuk pëson një mutacion, atëherë gjithë ky tension që ka mbërthyer botën do të marrë fund.